Këto qerdhët e kohës bashkohore, për çfarë kanë bë? Për mi thonë nanave dilni, shkoni punoni, rreni të lira. E që pak ma rrotlla i bie me qitë grupe shtëpisë. Mos me la nana shtëpi. E para, e dyta që është e msheft, synimi është që shteti mi pasë në dorë fëmijët që nga mosha vogël kur i bojnë 3 vjet 4. Ai mi pasë në dorë dhe mi eduku që është dan. Kështu që te bën fëmijën, lodhesh, dërmohesh, deformohesh. Se puna e grus, mund deformohet, mund tjetë me pasojë ato në jetën. Janë boshtin korrizore, janë tensione, në sheqere, në ndyre, mund tjetë me pasojë nana e që ti fëmiju deri des. Në lindje, plet nana, sa të dush ka, e mërë të poshtin me lindje, me shtatzani, kur më vete nuk e mërë. Kur do i des. Pra gjështu vujtje, pasaj se të bëhet një të rëfmija që më knaq me ta, kur dina e me komuniku, më letë që në qërë. Dërzeja diku që të gatë shumë, që bëne tani, më thmija se shtyti. Për me dukim ja, me mentalitet ja, këtë mentalitet tjetër. Sepse çdo gjenerat e re pa ka mentalitetin ndryshe prej prindërve të tyre. Kështu që ti prodho, lodhë mundohu, harxhohu, shpenzohu, dërzeja të tjerëve, ata duke që shdojnë vetë. Edhe kështu më radh. Tani, fetarisht, nana për çaj bëthmine. Mi lindi mi gjuh dikon, mi ashtu dikosha. Nana se nan, e merr atë në thojza, atë shejtrin, kushtimisht se shejtrisa është pa, atë respektin e madh, më të madh në botë. Për njerëzve. E merr veç që e ka lindur fëmijën, apo edhe ka eduku fëmijën, dhe ja ka dhuru shoqërisë të edukuar. Allah i thuj ndryshe, Allah i madhruar. Pse e zgjodhi femrën me lind, e bëri zoj të shtëpisë, e ngriti kaq shumë, më shumë se burrin, në raport me vlat, dhe ja besoi edukimin e plot të vlatëve. Tash që të përgjithësi, që të emanet, që të ndjesi, që të natyrshmëri thuaj, që edhe Zoti shkojnë ta marrin. Edhe nëse dënë t'i mërujt ta marrin, të bëjmë presion se kësajna. Andaj nëse ke linë fëmin, e ke kryer një pjesë përgjithësisë. Por nëse ke dorëzuar në qerdhe dhe nuk e marr me ta, e ke lënë mangu një pjesë tjetër. Dhe ke komo të kthy, herët apo vonë. Dhe çaj fëmijë yt nesër pas nesër, lidhshmërinë, ndjesinë shpirtërore, emocionale me nanën e vet ka me pas shumë të zbet. Kjo gjatë moshës fëmirisë, adoleshencës. Hynin moshën madhore. Më veshkën të izbe edhe më veshkën edhe me emën kënë ka nanë. Kaqë. Andaj, nana si nanë, sahihi jek. Po për ata ka emën e madhë bre? Ka emën e madhë e ka nanë. Nana si nanë. Aja përmequ misionin e vetë në vend, për le të ketë doktoratura, për shkollë me madhe, se me eduku me shkollu thmin, a ka. A ka punë më të madhe, më të shaj që më në bën një grua, se sa me eduku thmin. Me eduku thmin, bre. E thmija pas te me majtë men, se ku na, unë ti që majna men, fjallët e nanës, qërtimet, këshillat, urdhrat, sugjerimet, i majna në men, ma shumë se të babalarve. Sepse babalarët, për puna, o qëtetit të të fushës. Të kur në kujtojnë neve që ato kujtime të nanave tona, në kujtohet në përtrije dashuria ndaj, nanave tona, mas 30, 50, 60, 70, 80 ditën e se ke hymer. Po që se hjek të krejt, që të kujtojt për nanës tonë? Ta të tërgaj një rast konkret. Kër isha në student, i kisha një miktimin, më vëllat shpirtit, kështu shumë e dua halate, nga Malizia. Dhe unë instinktivisht bëshëm laf, të në katën kështu, bëjnë atë kështu, më ka thonë anë atë kështu, ku ta dinë kështu. Një herë njerë diku më tha, po më thonë diçka, urna, thonë po të gjelizej shumë. Pse? Tha sepse ti për me nanën tane shumë, thonë nuk di që kalzej për nanën te. Pse? Tha sepse nanë e është mësuse. Dhe unë e pej që kam linë nga që në qerdhe. Të ne, tha, këti i qënë të minë qerdhe. Që për qënë të nasat, atë të normalizi, kënë në dhetat. Të këne i qënë këtë të minë qerdhe. Dhe në asë gjë nuk di për majtë menë si fëmi për nanës të. Dhe se më ka metë më kjo fjallin kry. Pra, ishë rri djali, ishë bëbur tash, por nuk di kem me kujtu diçka si fëmi vogël për nanës të vetë. A shef lidhshmërinë e fëmis me nanë që ka po Zoti, pra jo vetëm në barkë, por edhe në dukim. O, ju njerëz, puna me shajt e grus, është mi bo një 5-6.000, minimumi, mundësisht, edhe mi eduku ata. Dhe për dire sa nuk ta imponën shteti, ty bëdi kësha që. Se ma mirë se one kështë në dënja se edukan. So fjalla se nana vetë e baba. Pas pa, mos me konë arsimuman, elhamdulillah që është arsimuman, pa nëmbre, nëmë. Është ta imponën shteti, popullët e leqmi lilla, o që tërsen, pra për me qef, për qethmin në qerdhe, e grun të shpija, ose vetë jem nanë, për qethmin atje, e vetë që me bane, o, po du me rritë vetë thmi, vetë po du me eduku. Me dur tem, me emocionet e mija, me ndjenjat e mija, me dashurin time që afre të mive. Është me ambleja, është me shtrejta.